Jemi rikthyer në studio, Arman, dua të nisim sërish së bashku. Sa herë kanë ngjarje të tilla, ka edhe reagime nga pjesëtarët e komunitetit ku ndodhin këto ngjarje. Për shembull, pas vrasjes së Mateos, pati reagime nga qytetarët, të cilët deklaronin se kishte tentuar, njëri prej tyre tha kishte tentuar Klodian Qalamani ti përdhunonte gruan e kishte denoncuar, por policia nuk e kishte pranuar denoncimin. Mund ta thuar diçka më shumë detaje lidhur me këto denoncime, pse nuk janë trajtuar nga policia? Klodian ka pasur për shkak të makabritetit ngjarjes së rënd ka pasur në fakt interes të lartë publik dhe interes të lartë mediatik. Dhe gjithë personat banor në ato komunitet të ngushtë në fakt në atë fshat Fierit kanë pasur mundësinë të flasin para një mikrofoni dhe her pas here duhet të mirëkuptojmë edhe mëlefin që shumë prej tyre i dëshironin vdekjen apo dënimet maksimale të tij. Ka pasur mes tyre ka pasur edhe persona që kanë hedhur atë dyshim që u that një pretendim për një përdhunim kryer tij dhe që policia nuk ka reaguar dhe pse është sinjalizuar. Dhe në lidhje me këtë fakt, ndonëse mund të jetë një deklaratë emocionale apo jo, për të verifikuar këtë fakt, shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat ka nisur një verifikim fakt mbi policinë e Fierit për të verifikuar nëse ka pasur ndonjë rast të denoncimit bërë në emër të Klodian Qalamanit dhe për të verifikuar më pas edhe masat nëse janë marrë apo jo si duhet veprimet e duhura nga ana e policisë Fierit. Policia hetohet në fakt zonja Doda sepse ka një mekanizëm për ta hetuar nëse një pronjës policie nuk reagon. Po me institucionet e tjera si ta zgjidhim? Klodi, besoj se dhe ky në fakt është kontributi që ne mund t'i japim sot, pra le të flasim për të paktën për sa më përket mua, le të flasim për atë përgjigje institucionale që do duhet të ngrenë. Fakti është që në Shqipëri mungon një linje dedikuar për problemet dhe përdhunën e fëmijëve. Po të shkosh jashtë, sa po hynë në një shkollë, në një obor shkollë, dhe gjë e parë që do kesh numrin e telefonit në cilin ti denoncon abuzimet apo krimet që mund ndodhin apo dhunën që mund të ndodhë tek një fëmijë. Ndërkohë që kjo mungon për fat keq në Shqipëri dhe është urgjencë që dhuna dhe krimet tek të miturit tek gratë do duhet që t'jenë në plan të parë dhe absolutisht shoqëria do duhet që të reagojë ndryshe. Tani pse them që ky është problem institucional dhe ka dhe një problem social, kjo më vonë, ka një problem mënyra kolektive se si reagojmë ne si njerëz. E para institucionet që praktikisht në shumicën e rasteve ndjehen të paralizuar apo të gjymtuar në punën që bëjmë. Dhe këtu, siç e thash, është Ministria e Punëve Sociale, e cila për fat keq është shkrirë sot me shëndetësinë dhe është urgjente, është emergjente që të ngrihet dhe të jetë institucion vetë. Pra të ketë një dedikim të punës, sepse është e pamundur këto kushte. Jemi në kushte pandemie, sigurisht do duhet që të merre shëndetësia me problemet e shëndetësisë. Nuk mund të futesh dot dy kuaj kaq të mëdhenj në një sjetull. Dhe ky ka krijuar një problem shumë të madh, një handicap në këtë lloj çështje trajtimit të këtyre çështjeve. Nga ana tjetër, ne vërim që kemi një shoqëri që ka një ngarkesë të dhunës që është e frikshme. Dhe ti e ndjen sa po del nga shtëpia, ti e ndjen qysh me kontaktin e parë që ti ke tek dyqani i lagjes, me kontakti i parë që ti ke në makinë, nga i makinë tek tjetra, mënyrën se si sillen, se si e lën makinën, pra një edukat qytetare shumë ulët, po e ngarkuar kjo. Ti shikon të fortë që thotë këtu duhet ta lejon, thotë edhe ti s'ke çfarë të bësh fare. Dhe policia shkon, i hikën këtij dhe shkon tek një tjetër që mund të jetë një çun apo një vajzë e re i cili ka një makinë shumë të vogël dhe shumë më pak të shtrenjtë se ai dhe shkon dhe i bërtet këtij tjetrit. Pra jemi një shoqëri e cila ulim kokën ndaj dhunosit. Në qoftë se ky njeriu ka bërë disa herë krime dhe askush nuk ka pas guximin që të shkojë dhe ta denoncojë, ç'do do thotë kjo? Do thotë që ne jemi një shoqëri e cila ulim kokën përpara të fortit. Ne e nderojmë të fortin, ne e nderojmë dhunosin dhe ndërkohë nuk kemi patur kurajon ose në qoftë se kemi patur një rast në cilin ne kemi denoncuar një krim i cili ka ndodhur. Ore merre dhe të jepi një medalje, më jepi bëj një shembull pozitiv. Tregoj se si qytetarët jo vetëm problemet e familjes vet, por problemet e shoqërisë duhet jemi të gjithë në alert. Sepse këto janë modelet e mira që duhet të nxisim. Ne nuk nxisim modelet mira. Nga ana tjetër shoqëria e ngarkuar me dhunë, çysh sipër, shikoni se çfarë bëhet në parlament. Është një gjë e frikshme. Mënyra si flet kryeministri me deputetët dhe gjithë dialogu që zhvillohet është i turpshëm. Kam asistuar dje 4 orë 20 minuta dy vet që bënin ping-pong dhe nuk kanë dëgjuar çuditëra që dilin nga goja. Tjetër edhe pse bie dakord për ju që dëgjoj duhet dhe urritet të mund të ndalet. Jo, sepse është një gjuhë dhune e cila transmetohet nga sipër. Klodi, nuk e them para. Jo,
duhet të ndalem tek përgjegjësia institucionale. Nuk kam ndërmend që të ndalem tek kjo, por po them që është një dhunë e cila transmetohet nga qeliza e parë deri në fund. Dhe në qoftë se neve nuk ndryshojmë kënd dhe nuk ndryshojmë qasje, unë ju a kam thënë dhe herë në fundit që isha këtë vëzhgjuar dhe thash nuk vim më për këtë lloj historisht, sepse gjithmonë kemi përfunduar rakymorët e UPAM. Është e frikshme mënyra se si ne reagojmë. Askush nga ne nuk ndryshon diçka, qoftë në mekanizmin e referimit të dhunës, qoftë në krimin atë që quhet albumi, regjistri i krimeve dhe kriminalëve, ajo që thoni ju, ne duhet jemi të gjithë në alert dhe ta dimë se ku janë njerëzit e cilët kanë aktivitete të tilla. Pra, neve zonja, nuk e kemi këtu, por ndërkohë kemi shumë të thjeshtë që të merrem me komshiunat, me njëri cili është një pak. Zonja Hoxhaj, të lutem, jo, ka pas ngacmues janë vënë në rrugë shkolle. Dua të ndalem këtu. A mund të më listosh institucione që në këndvështrimin tuaj janë përgjegjëse për ngjarje të tilla, të cilët do duhet të kontrollojnë njerëz me rekorde si rasti i Klodian Çalamanit? Tani. Pra, përgjegjësit kanë emër. Kanë emër, por është një zinxhir i gjithë që duhet të funksionojë. Pra, nëse Klodian Çalamani ka dalë nga burgu, i bie që atje në burg, në ku ka vuajtur dënimin, duhet të kishte edhe një ekspert që merrej edhe me çështjen e tij psikologjike, pra. Sepse ishte edhe një i ri 23 vjeçar, dhe si do integrohet ky i ri? Do dali pas 4 vite sa e kishte dënimin, si do kthehet në shoqëri? Pra, ai duke nisur që nga psikologu në burg, ka funksionuar? E ka parë ecurinë e psikologut, çfarë vlerësimi ka dhënë për Çalamanin, dhe tani duhet të mendojmë që ky preku dhe guxoi të dhunonte fizikisht një të mitur, do kthehet sërish në të njëjtin komunitet. Atje në komunitet ndërhyn struktura tjetër, pra është pushteti vendor, që ka atë strukturën e vetë me punojësi social, por është edhe policia që ka oficerët e vetë gjyqësor, nuk e di termat e policisë, por që i ka në teren, që duhet të shikojnë dhe duhet të monitorojnë, pra çdo lagje dhe e një komunitetin. Po pasaj ke dhe kryepleqt e zonave që dhe ato ka një funksion për mekanizmin, se si duhet nëse në një familje ose në një komunitet ka pasur një konflikt, ato e arrin që ta çojnë te pushteti vendor. Pra janë kaj shumë struktura që nuk kanë mirë funksionuar. Pra ne nuk e dimë në këto 15 vite ky njerëz që doli nga institucioni u rehabilitua, çfarë ka sjell mbrapa? Pra paska pasur tentativa për dhunim, ka pasur konflikte të tjera. Duke qenë se ka pasur një rekord të mëparshëm, sipas jush, a do duhet që emri dhe fotoja e tij të listohen në atë regjistrin që ne presim prej vitesh? Që është një person me precedent, është i rrezikshëm, nuk duhet t'u afrojë. Pa diskutim, sidomos kur ka të bëjë me të mitur. Pa diskutim që është edhe mbrojtja e të dhënave personale, e drejta e tij, sepse presupozohet që ti e ke vuajtur dënimin dhe duhet të jesh i pastër. Por kur bëhet po flasim për gjë më të shtrenjtë që ka secili nga ne, po flasim për fëmijët tanë, e kupton çfarë po mblidhemi këtu se ka vdekur një fëmijë, kjo është e pa tolerueshme. Dhe pa diskutim Klodi, që unë nuk merrem me në këtë pjesë, nuk i hy të drejtës atij se do krijonte një familje, se ishte thjesht i ri, ishte 23 vjeç, bëri dënimin, vuajti dënimin. Për mua, si Ermelind, duhet pa diskutim që të ishte një regjistër për krimet që bëhen me të miturit. Pa të mos futen pasaj të arritur të përdhunimet e pedofilia, që kemi raste që kanë burra në mosh, kanë përdhunuar fëmi, janë rikëthyrë sërish në komunitet, kanë bërë të njëtin krimë mbrapa, pra duhet ketë pa tjetër një regjistër për këto krime, është, por unë sem këtë gjë. Shoqëria jon ka një problem shumë shumë. Klodian Çalamani ka qënë një minë me sahat, ka qënë një bombë në atë komunitet ku jetonte. Por për të bërë një qasje paralele, e dini çfarë ndodhë sot me personazhet të ngjashëm, edhe pse deri në këto momente nuk ka një vërtetim zyrtar, pak në që Klodian Çalamani të ketë probleme të spektrit, probleme të cilat janë të ngjashme. Klodian, që të ketë probleme mendore, deri tani nuk është e provuar, edhe pse prokuroria një nga veprimet e para që do të bëjë është kryerja një akt ekspertize mjekologjore për të verifikuar përgjegjshmërinë e tij mendore, por a e dini se ç'ndodh sot me personat e papërgjegjshëm ndërrisht që përfshihen në veprimtari kriminale? Ligji penal shqiptar i përjashton këta, është nënë 17 mos gaboj i kodit penal, shmanget nga përgjegjësia penale gjithë personat që në momentin e kryerjes veprimit
kanë qënë të papërgjeshme mendërisht, kanë pasur që ekuilibër mendor që i bën ata të pa mundur të kuptojnë veprimin që kanë kryer dhe pa tjetër kryerin e krimet. Dhe dërgohen dhe, në zahari, në atë dhe, bumë, në janë dy masa mjekësore, gjukata, po jo. Këta fillimisht këta përjashtohen nga përgjegjësia penale dhe më pas gjukata me këta persona cakton dy masa mjekësore, cilat sërish sipas legjislacionit shqiptar janë dy, mjekimi detyrueshëm ambulator dhe mjekim i detyrueshëm i shtrimit detyrueshëm në spital psikiatrik. Për pjesën e dytë shkojnë gjithë në zahari një burg që e dim sa i keq është dhe sa pa standarde dhe do mbyllet shpresojmë shumë shpejt. Ndërkohë për pjesën tjetër mjekimet të Nuk është problemi, problemi është mbyllet jo, po fal, një tjetër doda. Që duhet të ketë mjekimi, pastor të lutem, mjekimi ambulator, di çfarë ndodh me këta persona? Gjykata përcakton një person mbikëqyrës që mund të jetë babai, mund të jetë motra, mund të jetë vllai, një njeri i familjes ose një mik i ngushtë, që duhet ta shoqërojë këtë personin jo të përgjegjshëm mendërisht, duhet ta shoqërojë tek shërbimi ambulator në mënyrë periodike. Kush e kontrollon këtë? Asnjë institucion. Fare. Me që jemi këtu asnjë institucion pastor nuk e verifikon. Por kam një pyetje për ju. Dhe pyetja është kjo.